Tom Holland fillon xhirimet për Spider-Man 3 si përfundime prodhimi për Uncharted. Ndërsa prodhimi përfundon zyrtarisht në adaptimin e filmit të Uncharted të shumë pritur nga Sony Pictures, duke se Tom Holland nuk do të marrë pushim. Pasi ai nuk humbi kohë për të arritur në Atlanta, Georgia, për filmimin e Marvel Man Studio Spider-Man 3, i cili është pritur me padurim nga i gjithë publiku. Aktori 24 vjeçari i MCU kohë të fundit postoi në historinë e tij në Instagram se ai është shumë i gatshëm dhe i ngazëlluar për të filluar filmimin e Spider-Man 3, i cili tashmë kishte filluar xhirimet e dyta javën e kaluar në New York City. Tom Holland do të rikthehet për filmin e tretë të patitulluar Spider-Man, si aktori kryesor në krah të Doctor Strange të Benedict Cumberbatch, duke shkuar kundër Electro të Jamie Foxx. Sidoqoftë, duke pasur parasysh përfundimin e Far From Home, çdo numër i galerisë së tij ka të ngjarë të jetë i hetur për një luftë. Pjesa e tretë në filmin e Spider-Man të MCU do të shfaq gjithashtu kthimin e Zendaya si MJ dhe Jacob Batalon si Ned. Ky është një screen grab i një gif që Tom Holland postoi në historinë e tij në Instagram. Por ka diçka ndryshe. Shikoni më afër. Ky është kostumi i tij Spider-Man Homecoming apo jo? Dakor, ky është një gif i paqartë, 2 sekondësh para një ekrani të gjelbër. Por bazuar në zbukurimet e zeza rreth çizmeve të tij, rripit të tij dhe rrjetëzueseve që ka ai në kyçet e tij, si dhe hijen e bluzë në vend të një të zeze, ky është kostumi i tij që do të paraqitet në këtë film të tretë. Çfarë mund të thotë kjo? Jan dy gjëra. Ky mund të jetë një gif i vjetër që Tom Holland sapo vendosi të ndajë me fansat e tij ndërsa përgatitet për ditët e tij të para në shesh xhirimin e filmit të tretë të Spider-Man, i cili po pritet padurim. Ndoshta kjo ishte ruajtur në telefonin e tij dhe ai e postoi duke menduar se po ndihmonte, por duke filluar vërtet një val të madhe spekulimesh. Ndërsa pjesa më e madhe e serive origjinale të hedhura do të kthehen për kënaqësinë e të gjithë spektatorëve. Hedhja e Fox mjegullon më tej linjat në për tre ekskluzivitetet e web sling të Sony, me castin e më përparshëm të sjell nga J.K. Simmons si Jonas Jameson nga trilogjia e Sam Raimi dhe Sony Universe i karaktereve të Marvel të studios të udhëhequr nga Venom, pritjet që së shpejti të kalojnë në serialin Marvel Cinematic Universe. Fillimisht, filmi ishte i planifikuar për një dalje në 16 korrik të vitit 2021, Spider-Man 3, i cili u shtyp për herë të parë në 5 nëntor dhe tani do të shtyhet deri më 17 dhjetor të vitit 2021.